Për çka lut Zotin mos shumë? Për xhenet. Cila është gabimi më i madh një që i ke bëu? Nuk kam fal namaz më përpara. Si arrin diçka dhe thon e kam arrit se un jam i zgjut, jam i shkathët, kur në fund ditës është vetëm risku. Cila është momenti më i mirë në jetën tonë që e ke përjetuar ne? Momenti më i mirë në jetën time është kur jam bën me fëmijë. Kur e bën me fëmijë. Po. Edhe nuk besoj që do ket në një moment tjetër më të lumtur. Pashë kuptoj. Tregom kur ndjehesh ti më i miri? Ose kur ndjehesh i qetë? Gjithkohës ndihemi qetë, alhamdulillah. Besimtar? Po, 5 vakte. 5 vakte namaz, alhamdulillah. Vjen mirë vlog. Shoqta, më tregon. Je 5 vakte namaz, ta? Tregom. Për çka lut Zotin më shumë? Për xhenet. Për xhenet. Për cilën xhenet tregom? Ça do të jetë, vetëm futem aty. Nuk ka rëndësi se ç'a xheneti. Vetëm të jemi aty, inshallah. Inshallah xheneti Ferdos. Qa doj që tjetë, e rëndësishme është që nuk kemi për ndje gjelozi, edhe mos shkojmë që nëmë. Tregom, cilë është gabimi më i madhë një që i kibu? Gabimi më i madhë një që i lutë Zotin me ta folë? Gabimi më i madhë një që si di, nuk është se kam po gabime shumë, po që gabimi më i madhë është që nuk kam falë namaz më për para. Ma për para? Po. Kjo... Sa po je i lëzu, je i më pas vakë namaz? Dikute... Që nga Ramazani që shkoj. Që nga Ramazani që shkoj. Po. Tregom, sot sa e ndjen qetësin kur fal namaz? Ulla, nuk mund të ta shpjegoj një person që nuk fal namaz, një person që nuk ka iman, nuk ka besim, nuk mund t'ja shpjegoj me fjalë. Është e papërshkrueshme. Është çdo gjë që mund të kërkosh në këtë botë, inshallah edhe në tjetrën. Tashallahu. E tregom, cilë është njëri i parë që kishe pasur me takun xhenet? Ose cilët janë ata njerëz që kishe pasur me takun xhenet? Familjen radhë parë, normalisht, edhe vlezrit që më kanë udhëzu në islam, inshallah. Do të thonë, ka shokë që të kanë udhëzu që të kanë... Pa tjetër, normalisht, si gjithë, që... si gjithë, po. E të bëjsh një pytje, nëse kështë taku profetin Muhammed sallallahu aleyhi wasallam, që e kështë pytje? A, pytje vështirë. Ose që e kështë thonë? Pytje vështirë, thjesht do të falenderoja, vla, për mesajnë që i ka sjell kësaj bote. Thjesht falenderim, nuk e di. Edhe është pyetje shumë erdhi pa pritur, nuk e di çfarë mund të kisha thënë. Inshallah e takojmë. Inshallah. Dashallah. E tregom, a ke ndonjë mesazh për ata të cilët janë muslimanë, ama nuk e praktikojnë fen? Mesazhi im është që në momentin që nuk fal 5 vakte namaz, automatikisht, jo automatikisht, po avash avash del nga imani, do psohet imani, edhe kjo bote shumë mashtruese. Dhe do s'do, në momentin që ti nuk e mban imanin e fort me namaz, do të mashtroj në i momentën e i tjetër. Kështu që namazi është mbrojtja më e mirë. Kjo është këshilla ime në eksperiencë. Të regamë kështet, sa i friksosh vdekjes? As pak. Edhe sot vdes, çdo gjë është në dorën e Allahut, elhamdulillah, jemi musliman. Edhe, si me thonë, në di shumë mirë që edhe fëmijët e mi kanë risku në tyre, dhe si shkujdeset Allahu për mu dhe për gjithë, nuk kam masi lloj arsye që të kem frikë. Tregom gjithë kësaj kohe, çka ke mësuar në fen islame? Shumë gjëra vëlla, po gjëja e parë që është gjëja më e rëndësishme është që ti jesh i njerëzishëm. Dhe të kuptosh që çdo gjë që e ke fal Allahut, edhe mos të typi vetë janë qef, kemi një shprehje ne këne, të typ vetë janë qef, që ndodh me shumë njerëz. Që arrin diçka dhe thon e kam arrit se un jam i zgjut, jam i shkathët, kur në fund ditës është vetëm risku. Vetëm risku. Allahu t'rujt. Selam aleikum. Aleikum selam wa rahmetullah. Na e nëpër Kosovës. Po. Të kanë shumë nimi kipër shqiptarë të Kosovës. Un kam qenë në Kosovë edhe kam gjetë një mjedis shumë miqësor dhe jam kënaqur shumë. Kemi vajt me kolektivin e mësuzve edhe më ka pëlqyer pa mas. Pa mas. Edhe mik pritës, e shumë të dashur. Tregom, nëse ish këthy prap koha, ose nëse ish bo situata prap se në kohën 99-98, viteve 1999-98. Kur që ajo situata e ardhjes Kosovarve në Shqipëri, unë kam pas një shoqe, ka ardhë në Gramsh, ajo ishte mësuese ciklit ulët, edhe kemi dhënë mësim bashkë aty në Gramsh, klasën e parë kishim. Edhe komunikonim shumë mirë me të, e gjenim gjunë, vinte në shpintime. E të shpintone? Po, vinte në shpintime edhe prindrit, nëna dhe babaj, vinin, vizitonin të shpjejnë.
ata? Se ata ishin në te stadiumi, ishin të mbledhur të gjithë. Po unë i merja nga stadiumi, vinin edhe bën thjesht muhabet në një diçka të vogël kështu simbolike kështu. Je bë prapë më mësuese më? Në dua ta di se ku është, bukurie e quanin, nuk e di ku bëhet, se po ta gjej, do lidhem, shumë ngusht në të. Ose gjej top. Tregom, po nësa jo është e këtë intervjist, ku mundet me gjeta jo ty? Unë jam Tiran, jam tu qender. I apë dhe numri telefonit, ose në Messenger. Si e ke Facebook? Qo se ka. Afërdita Dolani e kam u, po e kam la, shumë nga buri, vetë e kam Dolani. Okej. Familje patriotësh ne, kemi heronjë që kanë rënë në luftë nacionale shqiptare, në Durrës. Tregom, më thonë, ti kishe pas shumë qef me taku ish kolegën që ka jetu të shtëpi? Po, nuk e di ku është, se unë... Qësa ku si një po? Dhe të takoj edhe vërqafoja fort, po nuk e di se ku bëhe. Ka malë shumë për të. Qësa ku si një po? Po, që në kohën që kanë ardhur Kosovarët që dëbuan në Serbët, që në atë kohë, ndë një sa kohë në Gramsh, pasa i kënë nuk ka marë adres për të. Nuk e di. Mduke se ishte Vasilev, andej nga Mitrovica mduket, Vasilev. Vasilev e ki edhe kona Gjelanit? Vasilev, po kam edhe foton e saj, kam bërë një foto edhe ruaj e mbajt e dolapi kështu të veçan. Foton e ish kolegës, ka Kosova? Edhe sa herë kur shoh atë foto, kujtoj bukurien, po nuk e di ku është, nuk e di. Do dhe kishe dashme ta ku shoh? Shumë, e përqafoj fort, po nuk e di ku është. Zoti e bëfë në barë, në jetën e saj, i uroj gjithë mirat. Nuk e di, kam shumë qirë. Dhe në diku që 25 vite, 23 vite si një po heqë? Jo, kemi qenë ato kohë, në kohën e luftës. Para vitit 2000? Po, që i rëdhën në Gramsh, ata stadium aty që në qëndronë aty. Para 25-6 viteve? Po, pra që në kohën e dëbimit të Kosovarve, por në Shqipëri, që i rëdhën. E nësa jo, e shem, bukuria këtë intervjist, që kështë e pas qef me thonë publikisht? Më ka marrë mali shumë, dhe dua të tako, jo, lidhemi ose me Messenger, ose me Facebook, ajo e di shumë mirë, më nje shumë mirë, edhe e kam në Facebook, Afërdita Dolani. Facebookun. Nëse do të lidhet, le të lidhet edhe unë dhe mirë presë. Isha da të nëzut i takuoni. Falem dire, shumë dhe ngonë uja. Kaleni mirë, respekt, tonë, tonë, mirë, tonë.